Gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka lënë në fuqi vendimin për pezullimin nga detyrat të numrit 2 të operacionit Forca e Ligjit, Artan Shkëmbi. Në përfundim të seancës, avokati Arben Broci ka mohuar akuzat ndaj klientëve të tij, duke u shprehur se Shkëmbi ka drejtuar mbi 170 operacione të suksesshme. Nuk ka asnjë provë që zoti Shkëmbi ka qenë përdorues pronar në mënyrë të përkohshme apo të përhershme një telefonit apo një mjeti komunikimi të enkroçat. Vetë zoti Shkëmbi është shumë interesuar për ta zbartë të çështjen. Sa më shpejt, për shkak të korrektesës që ai ka gjithë karrierës së tij, ka një karrierë 20 vjeçare në drejtim të policisë së shtetit, ka drejtuar vetë personalisht rreth 178 operacione mjaft suksesshme, shumë më sofistikuara dhe shumë më tepër sekret se kjo. Dhe nuk ka çëduar në asnjë rast vetëm. Shkëmbi, i cili mbante edhe postin e kreut të drejtorisë së hetimeve qendrore, akuzohet nga SPAK se ka dekonspiruar operacionet e OFL, duke u dhënë informacione sekrete subjekteve hetimore në këmbim të parave. Sipas burimeve, hetimet kundër Shkëmbit kanë nisur 6 muaj më parë, pas të dhënave që erdhën nga Gjermania. Dyshohet se ai ka kërkuar informacion sekret për një grup kriminal që trafikonte kokainë. Sipas SPAK, Shkëmbi ka nxjerr informacionin në këmbim të përfitimit të parave. Ky është hetimi i parë i prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që prek nivele të larta drejtuesish në policinë e shtetit.